Ta ditës së sotme në hyrje dalje të pikës kufitare të përbashkët të Morinit ka patur fluks të konsiderueshëm. Të shumtë janë qytetarët të Kosovës të cilët të zgjedhin Shqiprinë për të kaluar fundjavën e konkretisht bregdetin shqiptar. Konkretisht çfarë vendi? Mali Robit në Durrës. Sa do qëndroni? Për fundjavë. Nuk u vanoam hiç. Pa procedurë kaluam shpejt. Jeni nisur për Shqipëri për pushime weekend. Çfarë vendi të shkoni? Në Shëngjem, pak më afër. Jo, i vizitojmë gjitha venet, gjithat janë të mira. Unë për vete nuk ndroj Shqipërin mes një ven për pushime. Më pëlqen shumë. Natyra, populli jo në funi funit, veni jo. Në Vlorë. Për fundjavë? Vetëm për fundjavë. Po, është kërkesë bege e modhe. Çdo vikend kuj se vazhdojmë me ofertat ndryshme, deri në jug. E konkretisht, çfarë vendi po shkoni sot? Sot jemi duke ikë në Durrës. Këtë kemi një agjente 3 ditore, 2 netë e 3 ditë. Aty e kem vendimin, strehimin, edhe kështu e jemi si punëtorë shëndetësorë, shkojmë zakonisht e festojmë ditën e infermerisë në 13 maj, zakonisht e festojmë, edhe kem si ditë tradicionale që shkojmë vazhdimisht për viti. Ndërkohë që nga 1 maj, Komiteti Teknik i Ekspertëve vendosi heqjen e masave kufizuese, që do thotë që të gjithë shtetasit të cilët futen në territorin e kufirit shqiptar nga çdo pikë kufitare nuk paraqesin më certifikat vaksinimi, gjithashtu edhe test COVID-19. Kjo ka bërë që në çdo pikë kufitare të mos ketë vonesa. Numri i të infektuarve ka ra shumë. Edhe nuk e ndjen fundit me një psikoz kur nisesh të qetë edhe dita të kalon bukur. Po, tani që nuk po dorëzoni më certifikat vaksinimi apo test Covidi. E ka shpejtuar shumë punën. Edhe po kalon shumë më shpejt. Sipas të dhënave të marra nga policia kufitare, gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë në Shqipëri rreth 6000 shtetas të huaj dhe 2000 shtetas shqiptar. Sa kaq kanë dalë rreth 5000 shtetas të huaj dhe 2000 shtetas shqiptar. Për Radio Televizionin Shqiptar nga dogana e Morinit, Bukuroshe Islamaj.